Këtë të mërkur është mbajtur mbledhja e radhës e qeverisë. Në përfundim të mbledhjes, ministrat komunikuan vendimet e marra. Ministri i Brendshëm Besfort Lamallari njoftoi se do të ketë shpërblim për policët e plagosur në detyrë dhe mbështetje për familjarët e punonjësve të rënë në krye të detyrës. Kabineti qeveritar gjykoi me rëndësi të miratohet së pari vendimi i cili përcakton masën, procedurat dhe rregullat për trajtimin ekonomik financiar për familjarët e punonjësve të policisë së shtetit të cilët kanë humbur jetën për shkak të detyrës, si dhe për shpërblimi dhe mbështetje që duhet të marrin të gjithë ato punonjës policie të cilët janë plagosur gjatë kryes së detyrës. Është një lajm i mirë për vetë faktin se në mënyrë shtërruese ky vendim trajton të gjithë elementet e nevojshëm, si nga ndihma e menjëhershme që jepet në rastet e familjarëve të punonjësve të policisë të rënë në krye të detyrës, e cila shkon deri në 10 paga mujore bruto të punonjësit të ndjerë, më pas me pensionin familjar suplementar që përfitohet nga familjarët e punonjësit të policisë dhe bursa të plota arsimore si për sistemin para universitar, ashtu edhe atë të lartë për fëmijët e punonjësve, si dhe gjithashtu punësimi me prioritet për familjarët e punonjësve të policisë të rënë në krye detyrës, por ajo çfarë është më e rëndësishme dhe që rregullohet në mënyrë shumë të detajuar përmes këtij vendimi është dhe banesat falas për familjarët duke përfshirë bashkëshortët dhe të miturit e punonjësve të rënë në krye të detyrës, të cilët përfitojnë banesa të ndërtuara nga enti kombëtar i banesave apo ato që vijnë nga zbatimi i projekteve të monitoruar nga korporata investimeve shqiptare, si dhe banesat të cilat janë konfiskuar nga krimi organizuar dhe administrohen nga Agjencia e Administrimit të Pasurive të Sekuestruara dhe Konfiskuar. Nga ana tjetër, ministri i Mbrojtjes, Ermal Nufi, bëri me dije se Këshilli i Ministrave ka miratuar projekt vendimin për dërgimin e një toge nga forcat e armatosura të Shqipërisë në përbërje të brigadës shumë kombëtare në Rumani. Nufi theksoi se ky hap përbën një angazhim shtesë të qeverisë shqiptare në kuadër të sigurisë kolektive të NATO-s. Sot në mbledhjen e Këshillit të Ministrave miratuar projekt vendimi për dërgimin e një toge nga forcat e armatosura të Republikës së Shqipërisë tek brigada shumë kombëtare që ndodhet në Rumani. Ky projekt vendim është në vijim të gjitha angazhimeve të qeverisë shqiptare për një angazhim shtesë në misione ndërkombëtare. Republika e Shqipërisë gjithashtu bëhet pjesë e brigadës shumë kombëtare në Rumani, si pjesë e krahut juglindor dhe mbrojtjes që Aleanca ka parashikuar për këtë pjesë të Ballkanit dhe për këtë pjesë të rajonit tonë. Jam i bindur që ky mision shtesë është në vazhdim e gjitha misioneve të tjera që ne kemi dhe angazhimi i trupave tanë do të jetë i tillë që do të ndikojë në forcimin e sigurisë edhe në rajonin e Rumanisë edhe në këtë shtet dhe pjesëmarrja e forcave tona duke pasur edhe eksperiencë të mëparshme është gjithmonë në kuadër të sigurisë kolektive të Aleancës. Ministri Nufi tha gjithashtu se javën e ardhshme, Këshilli i Ministrave do të marrë vendimin zyrtar për dërgimin e trupave shqiptare në Gaza, ku në fazën e parë Shqipëria është e angazhuar të dërgojë oficer shtabi.